Arta ndoja t'ju pyesja pak, sepse koronavirusi ka si tipar, po themun, ose si rrezik atë pjesën e të ruajturit, nëse nuk e ruajmë distancën, ne mund t'infektojmë atë që kemi pranë. E, normalisht, ju keni familjen tuaj, apo jo? Ju jeni po, martuar, po, keni fëmi? Po, e kam gruan edhe një vajzë 8 muajshë. T'ju roj, ta keni me jetë. Besoj edhe gjatë kohës për para infektimit, por edhe në momentin që mësuat që ishit me Covid, shqetësimi më i madh do ketë qenë ai, që ju e keni transportuar virusin në shtëpi. Ka ndodhur, janë infektuar, gruaja juaj, vajza? Po, kanë qenë, janë të infektuar, jemi në pritje të rezultateve. Jeni në pritje të rezultateve të dyta, do me thënë e keni marrë që ato janë pozitiv? Jo, ato janë pozitiv, kanë qenë, do të thotë janë konfirmu. Aha. Një pasi që kom qenë në spital për atëve, faktikisht për atëve më dalë në pej spitalit para se ti përfundoj 2 ditë ose 14 ditë qëndrimit atje. Së në kom dalë ditën e 8, pasi që jam konfirmu edhe këto 2 dhe nuk ishte ma asë arsye që të qëndrajnë në spital, se unë u hospitalizova. Mu për atë arsye se gjithmonë njeri ju e ka një loj shprese dvogë që ha, mos nuk e kom transmitua dhe të gruja të vajza, edhe që ndroja në spital mu për atë arsye që mos të ndovë, nëse nuk ka ndovë dhe eritar. Por në momentin që janë konfirmu, ishte shumë e sikleqme kur din se paka shumë isha one aj fajtore që edhe i kum bartë dhe i kum infektu, plus që nuk isha në mundësi që t'ju ndihmoj sepse isha i shtrim në spital, ishin do momente pak kogja cikleqme, me thonë, për një njeri që pak a shumë i analizon gjanat pak ma fel, sepse plus isha shkaktari, po plus nuk isha aty që t'ju ndihmoj. Po, dha zoti që u sqaru në gjanat, disa nga kojshitë dhe disa nga shokte dhe familjarët e ngushtë, më ndihmuan sa isha une në spital i Shtrinjë që të furnizojnë gruan edhe vajzën me medikamente dhe me barnat nevojshme.